Për vendosjen e reciprocitetit për targat sërbe ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla. Ai tha se ky vendim i ndërmarrë është legjitim, pasi që Serbia ka obliguar qytetarët e Kosovës që ta bëjnë të njëjtën gjë. Ndërsa sa i përket shqiptarëve të Luginës së Preshevës, ministri tha se ata do të kompenzohen nga qeveria e Kosovës. Qendja e sigurisë në Kosovë është e qetë. Kështu tha ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla pas vendimit që të gjitha automjetet që mbajnë targa të Serbisë të pajisen me targa të përkohshme kur hyjnë në territorin e Kosovës. Sveçla njofton se operacioni sotëm në veri të vendit ka qenë në koordinim me aliatët. Në vazhdimësi, përsa i takon situatës sigurisë, ne angazhojmë të gjitha kapacitetet tona si shteti Kosovës, por po ashtu edhe bashkë bisedojmë e koordinuemi me gjitha aliatët tonë. Edhe për këtë rast, ata kanë qenë të njoftuar. Ai u përgjigj edhe sa i përket asaj nëse do të ketë lehtësira për qytetarët e Luginës. Ky vendim ka të bëjë me qarkullimin me targa të shtetit të Serbisë. Shumë shpejt, në një kohë të përshtatshme, do të ketë mekanizma të tjerë të cilat do të kompenzojnë çfarë do dëmi që i bëhet bashkombasve tonë, qoftë nga Preshevë, por edhe nga Bujanovci e Medveqa. Ministri ka shpjeguar se Ministria e Punëve të Brendshme, me qëllim të mundësimit të lëvizjes e lirë dhe pas skadimit të marrëveshjes së 14 shtatori 2016, ka nxjerrë vendim që obligon të pajisin me targa të përkohshme të gjitha automjetet që mbajnë targa të Serbisë dhe që hyjnë në territorin e Republikës së Kosovës.